Valla, si je ti? Mirë, si e kalove? Si kalove? Mirë, Mirë? si je, mirë. Je, po sa ka vajta ajo 17 Pro Max? 17 Pro Max, ky që ka dalë tani. Po. Pa është një 1 milion e 700 mijë lekë. Po shumë shtrenjtë po. Po, ka dalë që E janë sa të shesin lopën. Do shesësh lopën. Të shesin lopën, po është duhet gjë lopë. Lop? Kot me të pyete. Çfarë ngjyre? Është larushe. Larushe. Po. Ja, s'm bën punë. Ja, s'kam ku e lë këtu, s'kam vend. Për Po zotin. vje, po këtu kështu tu fadile, zi. Dhi. Allah. A të me videon. Ë, jeni interesuar për lopë kështu? Lop? Po. Çfarë ngjyre? Ngjyrë larushe. Lopë. Lopë. Ore me qira fjala. Shisni mbani lopë këtë? Lop kemi të të copë. Si je? Si e kalove? Isha interesuar për një 17 Pro Max. Sa ka? Ore, dalë. Po Si je? Mirë, si e kalove? Ai s'ma të qeshur, Po valla. jo, ora, valla, po vjen ti me të qeshur.